Tani është momenti i Muhamet Veliut. E di pse, sepse kur ti kupton që ka një pjesë të mirë të kuriozitetit dhe vëmendjes publike, se ka filluar i chart gati si hit parade politikanësh, po kjo për shkak se në botën e muzikës kjo ka të bëjë me klikushmërinë, streamingun, mënyrën se si blehet muzika. Këtë radhë ose këtë periudhë ne kemi kuptuar që si kuotohet bursa e votës në nivel pëlqyeshmërie dhe votash si shumatore që mbledhen. Meti, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se të gjejnë dilema sociale. Ishte në fakt kërkesa ime unë sot pas kronikën tënde. Edhe kronika jote, të cilën praktikisht unë pasaj do filloj ditën e shtunë të merrem në mënyrë pak më mështerruese për të kuptuar nëse pëlqyeshmëria shkon ka për kra me votën, po kjo i takon një analizë tjetër. Ajo që më bëri përshtypje Meti ishte mënyra se si ti kishe raportuar për deputetët të cilët sot ose në mënyrën se si po dalin numrat, do t'i kemi shumë shpejt në parlament. Për shembull, me të mbëri përshtypje që ti kishe shkruar se gati Taulan Balla është kandidati më i votuar dy herë më shumë se Rama dhe Basha. Për të mos fol për emrat tjerë të cilët ndonjëherë përfundojnë batuta, po kjo tjetër histori. Në fakt, në përsa i përket raportimit të Taulan Ballës, nuk kam raportuar shifrat i kanë qenë deri në ora 14:30 minuta, pra 30 minuta përpara edicionit në Top Channel, ndërkohë që tani më me shtimin e numrimit të kutive, renditja ka ndryshuar dhe do të ndryshoj. Meti, është bërë si Eurovisioni kjo punë. Ka një shift gjërash në mënyrë të habitshme. Absolutisht, çdo kuti që numërohet sjell një rezultat të ri dhe ndryshim në tabelën e hit parade-it ose bursës, siç e quhet në nisjet e këtij programi. Taulan Balla për momentin renditet i dytë, pasi është Edi Rama në vend të parë me 12.610 vota që ka marrë në Durrës dhe 11.412 në Vlorë. Pra në Vlorë ka marrë më pak vota krahasuar me Durrësin, pa çka se kjo ishte hera e dytë Edi Rama garonte si kandidat në Vlorë. Pastaj kemi disa momente interesante nga ky hit parade dhe unë do ndalem në disa emra të përvetshëm për që të gjithë ata që na dëgjojnë të kuptojnë realisht se si dhe ku ka qëndruar preferenca, vota preferenciale e shqiptarëve. Do ndalesha tek Fatmir Xhafaj, një ish ministër socialist, i cili ka bërë një betejë të jashtëzakonshme elektorale mbase betejën më të rëndësishme të jetës së tij. Okay. Ka mundur të marrë 14.321 vota. Megjithatë, me të ti do më konfirmosh një gjë. Mënyra se si ju raportoni janë faktet. Mënyra se si përkthehet publikisht, pastaj kjo ha interpretim. Un po përpiqem të cilë pak të të fundit dhe nuk e dija konvergon me raportimin. Ka plot nga ta që thonë se Zoti Fatmir Xhafa ka pasur një support të socialistëve direkt të Erion Veliajt në struktura për të le të themi mbështetur, mund të ishte varianti korrekt, ka tjerë që thonë deri për ta bustur apo për ta ngritur në një nivel të votave në Tiranë. Është e vërtet kjo, po apo jo? Kjo është njëra anë e medaljes. Ana tjetër e medaljes që unë do doja të sillja në emision është kjo. Kemi dy tipe ministra që largohen nga detyra. Kemi ata të cilët e ndërpresin aktivitetin e tyre politik dhe vjojnë të merren me jetën private tjera. Kemi dhe nga ata ministra të cilët pa çka se nuk janë më pjesë e qeverisë, vjojnë punën e tyre në bazë me elektoratin. Fatmir Xhafaj hyn në kategorinë në këtë kategori të dytë. Pa çka se ai u dorëhoq nga posti i ministrit të punëve të brendshme pasi presionit të jashtëzakonshëm të opozitës që ne të gjithë e dimë, Fatmir Xhafa nuk i shkëputi për asnjë moment lidhjet me socialistët e thjeshtë, me bazën. Pra, ka rasti Fatmir Xhafa që është më kompleks se sa një support nga Erion Veliaj apo nga Partia Socialiste. Po mirë, Mohamed, nëse ti më shpjegon rastin e Ornaldo Rakipit. Rakipit. 13.994 vota. Më shpjego pak historinë e një djali i cili është krejt anonim dhe arrin të thyej Hersin. E no, nuk ka dilem
të cilës ne në dilema sociale nuk mund të japim përgjigje. Jepi pra një përgjigje. Edhe kjo e ka një përgjigje. Unë kam ndjekur me shumë interes fushatën elektorale të Orlandos, ka për një fushatë normale, ka që një djali artikuluar, një djali i shkolluar, po kjo nuk mi afton që i të mërë të mbi 13.000 vota. Për isë vërtetës, a i është ndihmuar nga baba i ti, ishte deputeti i PDU sa Gjipra Kipi, një njeri me shumë influencë në zonën e Rogozhinës, Kavajës dhe Elbasanit. Në fakt, Orlando, për mua ka qenë surprizë, sepse kur bëja kandidatin me Etienne Xhafajn, shoh në qendër të Kavajës, mbi pranë qendër, në pallatin që ishte mbi sheshin e qendrës, praktikisht një poster që ishte sa një e dyta pallatit, dhe një moment thash me vete, kush është ky djali? Pastaj u interesova dhe ma treguan se kush ishte. Por nga ana tjetër kjo mbetet surprizë, midis shumë njerëzve të cilët kanë reklamuar identitetin e tyre politik, ka nga ata që s'kan kokë rezultati dhe ti e di këtë histori. Ndërkohë ky ishte surprizë. Krahas punës që ka bërë Orlando në fushat elektorale është edhe sporti nga babai. Kështu që është një merit e dyanshme, vetë Orlandos me prezencën, me prezantimin e tij përpara publikut, por edhe mbështetja nga jati. Kemi pak a shumë të njëjtën histori eno si me Remi Lalën në Tibër. Të gjithë e dinë që baba ish deputetet. Gjithmonë është një baba që suporton atëherë, që është një baba, është një babalar që suportojnë djemtetin për para. Okay. Tani, Medi, për ta mbyllur, sepse unë falenderoj vetëm shkurt nëse është e mundur. Kam përshtypjen që tani është konfiguruar, nuk ka ne një surprizë tjetër. Apo ti po më thua që edhe për pjesën e mbetur mundet që dikush të thyej diçka? Unë jam i mendimit e nëse duhet pritur edhe kutia e fundit. Në Tiranë, për shembull, janë numëruar. Shqiptarët i vdiqin këto kutitë e fundit deri te kutia e fundit. Deri aty. Në Tiranë, për shembull, janë numëruar 1077 kuti nga 1283, po ashtu në Durrës 429 nga 481. Siç e thash, çdo kuti që numërohet ndryshon në renditjen. Kështu që duhet pritur. Unë falenderoj Meti. Të uroj natë këndshme, falënderit. Ishte në kënaqësi, pasi dua të ndaj edhe një gjë, sot ka qenë hera e parë për mua pas shumë ditësh punë që kam mundur të nxjerr tim bir në lulishte për të bërë një xhiro. Ai këto momente është duke fjetur dhe babai thye të kontribuojë për të bërë radio. Ti raporton. Medi, shive, një herë gazetar, gjithjetën gazetar, ti e di këtë histori. Absolutisht. Edhe pse nuk pati fishek zjarre, është qyrë që nuk pati, dëgjoni tani Fireworks nga Purple Disco Machine, vetëm pas pak, fillon pjesa më e dashur për mua për këtë program, do të jetë me mua Sony Male, gjatë në radio.